të ndëruar shikues u rikthyem në studio, do me thënë ashtu si që paralajmërova më herët, që do të kemi linjën e parë nga Shkupi dhe tani do të kalojmë në linjën e dytë në fakt nga Struga. Do të flasim sot me artistin, këngëtarin dhe profesorin universitar Guximtar Rushani. Përshëndetje. Përshëndetje Ariana, përshëndetje për emisionin tuaj dhe të gjithë shikuesit dhe televizionit Koha. Faleminderit shumë që keni ndarë nga koha juaj sot për të qenë pjesë e emisionit tonë dhe për të qenë më afër shikuesve tan. Fillimisht, a mund të flisni pak se si po kaloni këto ditë të izolimit ju dhe familja juaj në përgjithësi Struga, si është gjatë këtyre ditëve? Po mirë, ja tani sot e përmbyllëm atë traditën e izolimit të kësaj fundjave, akoma s'kam dalë në qytet. Tani edhe pak pasi që të përfundoj intervistën do dal. Vetëm do dalë se për kafe s'kemi ku shkojmë. Ndërkohë që do mundohemi që të kalojmë këtë situatë, e cila nuk bëmë më jaft të tëra që po në mbanë brenda të gjithve, si ne këtu në Maqedoninë e Veriut, ashtu dhe të gjithë qytetarët në botë. Është një sakrific e kësaj, në thënë za gjenerate, që do duhet të mbahet mend kjo situatë e cila s'ka qenë kurrë më para, kam përshtypjen në jetën tona dhe them se do të kalohet me këtë sakrificë po bëjmë të gjithë së bashku. Po, në fakt gjatë këtij 3 ditësh siç e theksuat dhe ju kishte vështirësi besoj çështja e izolimit, sepse gjatë javës kemi mësuar sa të pak të dalim, kurse tani kishim 3 ditë, domethënë ashtu mbyllur në shtëpi. Megjithatë ka qenë besoj sfiduese edhe për juve. Kam përshtypjen se tani më u ambientuam. Kjo rutina e përditshme na bëri që të mësojmë të qëndrojmë në shtëpi pa patur nevojë të dalim jashtë pa ndonjë nevojë të caktuar. Vërtet është vështirë, në fillim ka qenë më vështirë, fakti që je duke humbur rutinën e përditshme, fakti që je duke mos shkuar në punë apo duke mos bërë aktivitetet e tua të përditshme, të krijon pak problematikë të caktuar. Megjithatë, pastaj me kalimin e kohës mësohesh dhe në një farë mënyrë ambientohesh dhe e pranon këtë realitet. Ky është një realitet i ri. Duhet pranuar nga të gjithë, sado që i vështirë të jetë, dhe mendoj që në qoftë se qytetarët e vendeve të caktuara të botës e kuptojnë këtë realitet sa më shpejt, aq më mirë për të gjithë ne, për të tejkaluar këtë lloj pandemie e cila vërtet ka krijuar shumë vështirësi të gjitha segmenteve të jetës, si ato sociale, ashtu edhe ato ekonomike. Po, megjithatë thuhet që përmes kësaj mënyre mund të ndalojmë përhapjen e kësaj pandemie apo këtij virusi, domethënë e jona është që të ndjekim këto rekomandime. Megjithatë gjatë kësaj kohe, gjatë kësaj gjendje të jashtëzakonshme lindin dhe pyetje të kësaj natyre se si mendon ju, domethënë çfarë na mësoi realisht neve ky virus apo kjo pandemi, kjo gjendje jashtëzakonshme. Kam përshtypjen se mësimet do i marrim pasi që të kemi tejkaluar këtë situatë. Dhe pastaj do shikojmë në thënjza pasojat që kalon dhe pastaj do shikojmë se çfarë mësime kemi marrë. Por unë e di që momentalisht na ka bërë të mendojmë që sa të ndjeshëm, sa fragil janë qytetarët e botës, sa edhe pse mjekësia ka një progres të jashtëzakonshëm vitit 2020, përsëri ka kapur vendet më të zhvilluara me problemet e caktura, si që Shqipëria, apo Gjermania, apo Italia, kështu më radhë. Jo, po, kush jemi ne pastaj vendet e tjera më pak të zhvilluara që të mos na prekja, apo të mos krijoj telashe të caktura. Megjithatë, unë isha duke parë bile në televizion, në Netflix, një dokumentar mbi pandemin, titullohet dokumentari Pandemic, dhe që në fillim fillonte emisioni dokumentari duke thënë që pandemit nuk është pyetja se a do ndodhin, pyetja është kur do ndodhin. Prandaj është një çështje që bota duhet të jetë përgatitur edhe për kështu rastesh, mjekësia duhet të avancojë, kam përshtypjen pak më shumë, lidhur me mundësinë e kalimit të këtyre situatave, dhe njerëzit do të jenë përgatitur mentalisht, mendërisht që të mund të kalohet një situatë ngjashme. Ne na kapi pak a shumë të papërgatitur dhe këto janë pak a shumë dhe pasojat e globalizimit, sepse një sëmundje e një personi të vetëm në Kinë bëri që e gjithë bota pastaj të vuaj pasojat e caktura. Dhe vërtet kaq e vogël është bota, sa që tani të gjithë po e vuaj një situatë shumë të vështirë. Megjithatë, thashë edhe një herë, do marrim mësimet më së miri pas
se që të përfundoj kjo situatë. Po, mendon që jemi do më thënë aq të aftë kushtimisht thënë si qenje shoqërore, si njerëz, si qenje humane që pas kësaj të bëhemi ndoshta më të mirë, të ngjallim atë shpirtin human më tepër, të bëhemi më solitar, një fjalë bëhemi njerëz më të mirë. Gjithmonë është pjesë njerëzore humanizmi. Megjithatë, kam përshtypjen se një tek një numri i caktuar i qytetarëve, i njerëzve, i mbas edhe i popujve apo i kombeve, të cilët zakonisht jetojnë në kapitalizëm të vrrullshëm, jetojnë në një ekonomi të vrrullshme, në një lëvizje të jashtëzakonshme, siç mund të jetë edhe shumë të zhvilluara, harrojnë dhe vlerat njerëzore, harrojnë dhe vlerat humane. Dhe në këto raste, mbase mund të reflektojmë më shumë që të gjithë njerëzit në botë se si mundemi të shikojmë botën në një prizmë tjetër, në prizmin e humanizmit, në prizmin e asaj se sa të vegjël jemi të gjithë, dhe ata miliarderë dhe ata fukarënë, të gjithë janë të barabartë përpara Zotit, përpara situatave të caktuara. Domethënë, të gjithë jemi të rinë në shtëpi dhe askush nuk mund të bëjë asnjë e cila do të qenë e zakonshme. Të gjithë jemi në një gjendje të themi në fund se atë e zakonshme duke bërë ashtu siç na në fund se duke na detyruar të tjerët, në këtë rast qeveritë apo dhe institucione ndërkombëtare shëndetësore. Prandaj duhet të gjithë mendojmë që mbase jeta është e shkurtër dhe duhet vepruar pak më njerëzërisht, më njerëzor të jemi, më human në të gjitha veprimet që bëjmë në jetë. Po, të flasim pak edhe për anën profesionale, të flasim pak për projektet. Kam përshtypjen që sidomos juve që i takoni muzikës gjatë kësaj vere, ndoshta do të anuloni ndonjë aheng familjar apo ndonjë projekt, do t'ju prish punë realisht pandemia. Si ka qenë çështja e projekteve, do të thonë që e keni pasur të planifikuara, a do të mund të realizohen? Tani, kjo është një pyetje që përgjigja nuk është se mund të jetë përfundimtare. Unë e di që dy eventet e fundit kisha 7 dhe 8 mars. Dhe këto dy evente i mbamin sepse ishin dy mbrëmje që kam kënduar përpara zonjave dhe zonjusheve të nderuara, asimtarëve dhe asimtareve. Dhe kjo ishte ajo përfundimtare që e mbyllëm në atë në thajza eventin në aspektin e grupit tim, të bendit tim muzikor. Tani, pas asaj, të gjitha ato mbrëmjet e tjera, eventet se bepe dasma që thatë ju anuluan për në muajin prill dhe në muajin maj janë anuluar. Tani, sa i përket sezonit veror, sa i përket eventeve të tjera të sezonit veror, që në këtë rast kam përshtypjen se ke fjalën edhe për dasmat, pa, sigurisht, që është një pjesë shumë e rëndësishme dhe e ekonomistëve diton, sepse në fund të fundit dasmat sjellin dhe goxha para për apo të ardhura për të gjithë bizneset në përgjithësi. Them se do realizohen, sepse kam përshtypje dhe kam bindjen që kjo situatë nuk do të zgjasë deri në verë, do të kalojë dikundi nga fundimi i muajit maj dhe fillimi i muajit qershor, kështu uroj dhe kështu jam të paktën dhe parashikimet e shumë ekspertëve dhe shumë institucione ndërkombëtare, me sa dëgjojmë, sepse tani shikojmë shumë lajme dhe në qoftë se kemi parë lajme tani, Zot na ruaj, më vonë kam përshtypjen se pas këtë përfundimi nuk do shikojmë më lajme. Uroj që të realizohen të gjitha eventet në fjalë, jo për shkak se unë jam pjesë atyre eventeve, për shkak se vërtet ka nevojë vendi jon, ka nevojë të gjitha vendet të kthehen në normalitet dhe të shikojmë jetën me pozitivitet dhe të vazhdojmë jetën normale. Po, do flasim pastaj edhe për projektet e kaluara që nuk kemi pasur mundësi që do të kemi në studio për t'i diskutuar nga afër, por unë dëshiroja pak flasim edhe për çështjen e mësimit online, sepse thash më herët ju jeni dhe profesor universitar. Si është çështja e mësimit nga distanca? Sa janë të kënaqur studentët? Sa ka në fakt efekt ky mësim nga distanca? Ariana, në fakt është platforma Google Classroom e cila përdoret nga Universiteti Ndërkombëtar në Strugë, kam përshtypjen se edhe nga shumë universitete të tjera përdoret të njëjta platforma apo dhe shkollat e mesme dhe kështu me radhë. Është një platformë e cila të paktën e lehtëson komunikimin dhe e vazhdon procesin akademik në institucionet arsimore. Ne për çdo ditë jemi në komunikim me studentët dhe mbajmë leksione online, materialet të cilat duhet dërguar studentëve ju dërgojmë nëpërmjet kësaj platforme. Ka dhe një vendim qeveritar nga qeveria e Republikës Maqedonisë së Veriut që dhe përveç leksioneve dhe prodhimet apo kologjume në këtë rast mund të mbahen nëpërmjet kësaj platforme apo platformave të tjera të ngjashme si kjo.
Dhe deri më tani po bëjmë punë të mirë. Megjithatë, në këtë rast dua të them se nuk është ajo. Përsëri komunikimi fizik, leksionet në amfiteatre apo në për klasa apo në për bankat e shkollës nuk e zëvendësojnë dot Google Classroom-i. Dhe është pak paradoksale kjo që po ndodh, por ja që të paktën kemi një mundësi dhe një platformë elektronike që na bën që të mbajmë kontaktet me studentët, me kolegët, me organet e tjera të universitetit, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Po, të mos humbet procesi i arsimor mbi gjitha, në një farë forme të zhvillohet, ndonëse jo si në klasin amfiteatr, por edhe nga distanca e ka një rol, ka një rëndësi të veçantë. Do flasim pak edhe procesin e projekteve të fundit që keni pasur, domethënë para pandemisë kuptohet, keni pasur disa bashkëpunime, megjithatë edhe me një këngëtare tetovare, Elita Ziberi, me që jemi në Tetov, flasim pak për bashkëpunimet me tetovarët, por në përgjithësi cilët kanë qenë projektet e fundit cilët e keni realizuar? Po, në fakt, ka pas disa projekte të cilët janë realizuar dhe pas duetit që kam bërë me Elitën. Në fakt, duetit me Elitën ka qenë një përponimi këngës vjetër qytetare, shkodrane, po të jemi bashkë në të dy. Dhe më tutje, pas të kam realizuar dhe një apo dy këngë në Mosgaboj me videoklipet të saktura, të cilët janë publikuar dhe në përmjet internetit në këto rrjetet sociale, kështu më radhë, dhe në televizionet tuaja dhe në televizionet e tjera shtetërore, brenda dhe jashtë vendit. Jam munduar të jem koherent, jam munduar të krijoj, jam munduar të nxjerr kohë pas kohë ndonjë projekt të caktuar, edhe pse nuk është profesionim parësor dhe primar muzika, megjithatë kur është pasioni në fjalë, pra muzika është pasioni im, nuk të lejm të rrish i rezervuar, por gjithmonë të bën të krijosh, gjithmonë të bën të punosh dhe të japish nga vetja në aspektin artistik. Tani, lidhur me ata që base do këtë qënë, më mirë të flasë, do këtë qënë fakti që çfarë do të bëjnë të ardhmen, është një mundësi e mirë tani koha që po rinë në shtëpi të krijojmë dhe të mundemi të punojmë, por defekti kryesor është se nuk mundemi të realizojmë fizikisht gjërat pastaj si grup, apo si muzicient, apo si kompozitor të shkrues në studio, për të punuar në mënyrë grupore. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse për muzikantët është goxha e nevojshme të punojnë në grup, disa veta dhe të kryojnë një këngë apo një projekt. Megjithatë, tani po i bëjmë gjëra step by step, hap pas hapi. Jam në komunikim me sipër me mikun tim nga Dibra, muzikantin nga Denmark, i cili jeton dhe vepron në Norvegji. I njëjti person i cili ka krijuar dhe duetin me Elita Ziberin dhe disa këngë të tjera të mia. Jam duke komunikuar për përpunim të disa këngëve qytetare në stilin jazz apo në stilin blues. Do shikojmë se çfarë do të dalë në fund, por ja që po punojmë tani për tani, duke qenë se jemi në shtëpi dhe kur nuk ke liri, ke më shumë kohë. Po, më shumë kohë për të krijuar ide të ndryshme, që pasi që ndoshta të tekalohet kjo që ti realizoni dhe ato ide në projekte reale në fakt. Po megjithatë gjatë kësaj kohe sa keni qëndruar në shtëpi, besoj jeni marrë më tepër me të lexuarit e librit tradicional, me filma apo me angazhimet të tjera të cilat gjatë kohës, gjatë gjithë vitit nuk keni pasur kohë që të realizoni? Tani kjo është një situatë që nga një herë nuk ke në një agent konkretet që të bërë gjatë gjithë ditës, që fatë të bërë për sëmbari. Shojmë filma, shojmë seriale, shojmë televizion goxha, që të bëjmë, pastaj mërzitemi aty dhe kapim në një liber, lexojmë, shfletojmë diçka, mundohemi që ta tejkalojmë dhe ta shtyjmë këtë situatë, që është goxha pak a shumë anemike, të bën që të bësh gjëra që nuk e mundu t'i bësh në kohë në të zakonshme. Me gjitha të, kjo dhe ka dhe përfitimet e saj, porim më shumë dhe më gjatë me fëmit në shtëpi, dhe kjo kryon pak a shumë gëzim të kata, se s'kemi patë kone durë të përkështojme atyre, dhe familjes të përgjësi. Unë jetoj me prindërit dhe ja që kemi një mundësi të qëndrojmë së bashku me familjen në gjatë. Po, dhe të dihet ndoshta vlera e familjes më shumë. Dhe për fund, guzimtar, cili do të ishte ai apeli juaj për sa i përket rekomandimeve, sa duhet dëgjuar rekomandimet, sa duhet jemi të disiplinuar, dhe ajo porosia ndoshta për në fund për gjithë shikuesit, për gjithë qytetarët? Ariana, tani të gjithë instancës shtetërore të cilët janë të koncentruar dhe të fokusuar në eliminimin e kësaj pandemie,
po japim këshillat e tyre, kam përshtypjen se për çdo ditë kemi konferenca të qeverisë, në këtë rast duket më shpesh del ministri i shëndetësisë dhe zëvendës ministri që japin këshillat dhe sugjerimet e tyre. Mendoj që mjaftuesh nuk është qenë të respektojmë vendimet dhe sugjerimet apo këshillat që jep ministria e shëndetësisë, sepse ata janë institucionet që marrin informacione dhe rekomandime nga institucionet ndërkombëtare të shëndetësore. Uroj që të gjithë të respektojnë urdhrat në fjalë dhe të gjithë të qëndrojnë në shtëpi derisa të eliminohet ky lloj virusi dhe derisa të kthehet jeta në normalitet, sepse vërtet kemi nevojë për të rikthyer sa më shpejt që është e mundur për hatër të gjithë segmenteve të jetës, si ato sociale ashtu edhe ato ekonomike, sepse kemi nevojë për të rikthyer edhe një herë më fuqishëm në të gjitha këto segmente të jetës. Po, Guzim Planet, falenderojmë shumë që ke ndarë nga koha për të qenë sot pjesë e emisionit ton. Urojmë dhe shpresojmë që gjitha kjo të tejkalohet sa më shpejt dhe t'ju kemi edhe në studion ton për emisione të ndryshme të bukura. Urojmë më të mirën për juve, shëndet në familjen tuaj dhe mirupafshim. Faleminderit Ariana, ju presim në strugë këtë verë. Besoj që do të rikthehet normaliteti dhe pastaj do të takohemi në strugë për sezonin turistik dhe mbase mund të bëjmë një intervistë dhe atje apo dhe takohemi miqësisht. Faleminderit shumë, faleminderit. Të nderuar shikues, pra ishte edhe kjo linja e dytë e drejtpërdrejt për ditën e sotme dhe kishim kështu artistin, këngëtarin apo profesorin Guzimtar Rushani nga Struga. Ju vazhdoni të qëndroni dhe më tutje me ne, rikthehemi pas pak në studio.